Kam përshtypjen që tani jemi drejt për drejt edhe në Facebook, kështu që besoj që mund ta nisim takimin. Mirëmbrëma, uroj që kjo bisedë dhe tryezë të gjej mirë ju edhe të përzemërtit e të përzemërtat tuaja. Në fakt, kjo tryezë e parë e revistës Shota na gjen specifikisht të përfshira në kushtet e pazakonta sa i përket situatës botërore me virusin COVID-19, teksa njëra nga ne, Gresa, së fundmi është diagnostikuar me të. Megjithatë, është e rëndësishme të reagojmë mbi të gjitha në situata të një vështirësie të tillë në shkallë botërore. Është e rëndësishme të flasim për kushtet e shoqërisë sonë, të shtrojmë një ligjërim të mprehtë dhe bujar në përfshirje sa i përket formave të solidarizimit, nevojave dhe të kalimit të tyre. E tillë qëndron në konceptimin e revista Shota, një revistë dhe hapësirë mendimi e diskutimi feministe progresiste, e shpallur virtualisht më 9 shkurt të këtij viti në faqen shota.al. Revistë e cila do tjetë e përtrimueshme dhe së shpejti edhe në botim fizik. Ky vëllim i parë në fakt i është dedikuar pandemisë dhe vështirësive me karakter gjinor, racor dhe ekonomik. Kontributet kanë qenë mjaft të larmishme në formën e analizave, opinioneve, reportazheve, përkthimeve dhe krijimtarisë, si në prozë ashtu edhe në poezi. Falenderojmë shumë secilën e secilin syresh që ka kontribuar në vendosjen e tullës së një ndërtese që në themel ka mungesën e kompromisit për dinjitetin, lirinë dhe jetën. Kjo hapësirë kam përshtypjen që do të bëhet më e fortë prej solidaritetit dhe dëshirës për të shtruar premisat e një shoqërie më të mirë, të drejtë edhe të barabartë. Do t'ja kaloj fjallën shkurt Gresës edhe më pas folësve dhe folseve në këtë takim. Faleminderit. Faleminderit Liri, mirëmbrëma, uroj të jeni mirë me shëndet, ju dhe familjarët tuaj. Po bëhet një javë tashmë që unë jam e infektuar me COVID-19, ndodhem e izoluar në apartamentin e Liris, shoqe, kolege, motër në krah të betejave të përbashkëta. Ajo po kujdeset për mua në çdo orë të ditës. Më gatuan, më sjell ilaçet, më pastron dhomën ku po qëndroj, më kontrollon vazhdimisht nëse jam mirë apo nëse kam nevojë për diçka. Kur e ndjen se jam mërzitur nga të mos lëvizurit nga krevati apo nga të mos dalurit për te katër mureve, luan muzikën që më pëlqen nga dhoma për karshi. Liria është arsyeja sepse eksperjenca ime me COVID është më pak e vetmuar dhe pa frikë. Ajo më ngjall besim, siguri dhe optimizëm. Mos të lëndë zoti pa shoqe, më tha ime ëmë në telefon, jo më largë se dje. Mos të lëndë zoti pa shoqe, më pa të thënë gjithashtu dikur, një zonjë dashur që më kujton të gjyshen e që unda nga jeta vetëm së fundmi. E në fakt, kur krijuam Shotën, së bashku me Lirin, donim që të jepnim jetë një hapësire paka shumë si kjo ku ndodhem tani. Afërmend shpa një virus mistret si COVID-19. E kam fjallën për një hapësirë të sigurt, ku ndihesh rehat, e pranuar, e dashur, rrethuar nga përkujdesja dhe dashuria, ku mund të shprehësh me zë të lartë dhe pa droje, nevojat, dëshirat, apo fundja edhe ankesat. Ne donim ta jetëzonim Shotën kësisoj e të jetëzoheshim prej saj. Duam ende ta shndërrojmë feminizmin gjithë përfshirës dhe progresist në mënyrë jetese. E nëse hapësira të tilla mund të ekzistojnë të plota në sferën private apo në virtualitet, pse të mos i kemi ato edhe jashtë, në realitet, të prekshme dhe funksionale kësisoj. Gratë kujdesen për të gjithë shoqërinë, po për gratë kush kujdeset? Hapësirat që na afrohen janë të pakta ose të çala, të pamjaftueshme për ne. Dhe kjo pamjaftueshmëri është e padrejtë. E kjo padrejtësi thellohet në varësi të kontekstit klasor, shoqëror, ekonomik, gjinor dhe identitar të secilës prej nesh. Se xhanëm hapësira të sigurta, emancipuese dhe çlirimtare
na mungojnë ne grave të bardha të kryeqytetit, por ato i mungojnë veçanërisht grave të periferive, grave punëtore, grave rome, LGBT, të gjitha grave, nga marginat deri në qendër. Për këto do të bisedojmë sot me Romina Sefën, aktiviste për të drejtat e komunitetit rom dhe egjiptian në Tiranë, Erion Gjatollin, analist i çështjeve politike dhe të medias, dhe Mirishahe Sylën, feministe nga Kosova dhe gjithashtu studiuese e çështjeve gjinore. Do doja t'ja jepja fjalën fillimisht Rominës. Romina, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dëgjohen? Në fakt do një jam shumë emocionuar, tuditërisht, po ndihem dhe shumë mirë dhe shumë emocionuar për këtë që po bëjmë sot. Dhe ju falenderoj goca për mundësinë dhe faktin që keni krijuar këtë diskutim, sepse realisht diskutimet të tilla mungojnë shumë, sidomos kur vin nga zëri i së vërtetës, kështu që për këtë ju jam shumë falenderuese. Po bëj një prezantim për ata që nuk më njohin. Jam Romina, kam vin nga Komuniteti Rom, prej 7 vitesh aktiviste për Komuniteti Rom dhe Egjiptian, kam përfunduar studimet e larta për sociologji dhe prej asaj kohë deri tani angazhohem për çështjet që kanë të bëjnë me të drejtat e njeriu. Dhe duke qenë se ditën e sotme do fokusohemi për të biseduar lidhur me situatën feministe në Shqipëri, në fakt doja që ta nisja shumë nga rasti im personal dhe të bëja një paralelizëm dhe të thoja se si kam arritur deri këtu. Sepse të flasësh për feminizmin në Shqipëri është realisht e vështirë, sidomos në momentin që ti mund t'i drejtohesh grave që janë varfra në këtë rast apo të shtypura. Në rast se unë nuk do të kisha bërë këtë rrugtim që kam bërë, i cili erdhi si pasojë një angazhimi si aktiviste, do e kisha shumë vështirë që të arrija të kuptoja këto koncepte që ne po flasim sot. Dhe çdo gjë gjithmonë vjen nga praktika. Në momentin që ti bësh pjesë e nismave apo lëvizjeve të tilla, ti arrin që të zhvillohesh dhe të emancipohesh. Dhe nëpërmjet kësaj, mund të arrisësh më pas që të japësh kontribute edhe për shoqërinë. Për shoqërinë në të cilën ti jeton, në këtë rast për një segment të caktuar të kësaj shoqërie që përfaqëson një grup të caktuar grash apo vajzash që mund të jenë të varfra, të shtypura dhe mbi të gjitha kur këto gra apo vajza paragjykohen dhe bien prej diskriminimit dhe kanë vështirë që të gjejnë një punë, një strehim apo qoftë edhe të shkollohen, sepse për ne realisht vjen akoma që fakti të mbaruarit shkollën e lartë për shembull është një luks. Jo të gjithë mund ta bëjnë këtë gjë. Dhe ata që e bëjnë duhet të jenë burim, motivimi dhe për gocat e tjera që vijnë kryesisht nga komunitetet rom dhe egjiptian. Kjo për shkak dhe të shumë vështirësive që ne si shoqëri na rrethojnë, sepse akoma ne kemi situash si shoqëri kemi dështuar të jemi qoftë dhe social, por edhe mbështetës. Në mënyrë që e gjitha kjo më pas tjetë e provuar dhe në përmjet shërbimeve publike që institucionet duhet provojnë, sidomos për kur flasim për kategorit e varfra. Dhe në momentin që ti, në këtë rast, një familje e varfër e cila të ardhurat i sigurojnë në përmjet mbledhjes materialeve të ricikluhshme, apo drejtimit rrobave të dorura, apo duke bërë punë informale, këtu e 25 vjetë, dhe sidomos fakti që vjen nga një kategori e parësimuar, është shumë e vështirë që ti të gjesh veten të përfshirë në hapësirat të tila, që diskutimi, por përfshirje dhe të arrish të kuptosh këto mjedise, të cilat janë shumë të ralla, por dhe në momentin që ekzistojnë, ti nuk e gjen veten të bësh pjesë e tyre. Dhe ndaj dhe po thoja që është shumë e rëndësishme dhe e nisa nga fakti i eksperiencës time personale, sepse në momentin që përgjithsisht të gra janë varfra dhe në momentin që nuk gjejnë hapësira mbështetëse nga institucionet apo edhe nga bashkëqytetarët e tjerë, e kanë shumë vështirë të kuptojnë dhe të bëjnë pjesë e këtyre hapësirave, sepse shpeshherë vuajnë për siguruar bukën e gojës, po kjo nuk është se duhet të jetë
një pengesë për të kërkuar një të drejtë që mund të jetë në këtë rast dhe të luftosh dhe të bësh pjesë e grupimeve për të kërkuar të drejtat të cilat e të i kalojnë faktin e të kërkuar e thjesht bukën e gojës. Dhe duke qenë se ne tashmë kemi si grup aktivistësh, kemi një eksperiencë rreth 7 vite që punojmë kryesisht në Tiranë, në Durrës, në Berat, pra kemi disa qytete ku jemi shtrirë mirë dhe kemi aktivistë, kohët e fundit jemi përpjekur që të kryojmë dhe një lëvizje feminizmi brënda grave të komunitetit rom dhe egjiptian. Dhe në fakt kjo erdhi dhe si nevoj, duke qenë se ne kemi, si tuash kemi kryuar shtratin, vim nga një pun shumë e thelluar me terenin dhe kemi një ori shumë të mirë dhe një marrëdhënie shumë të mirë me komunitetin dhe kemi arritur që të njohim mirë problematikat, përveç faktit se vim dhe vetë nga komuniteti dhe një pjesë të këtyre vështirësive i kemi kaluar dhe në lëkurën tonë, por tashmë duke punuar nga afër kemi arritur të kuptojmë shumë gjëra që ata ka nevojë dhe duhet të trajtohen. Përveç se kemi krijuar këtë shtratin e përbashkët, që ka arsi pasojë e punës dhe angazhimit me komunitetin, e pam të nevojshme që duhet që të krijonim dhe një grup të grave dhe vajzave që të ishim më të afta dhe më të organizuara për të kërkuar disa të drejta të cilat lidhen drejt për së drejti me gratë. Dhe aktualisht, bashkë me shoqjet e tjera aktiviste, në Tiranë kryesisht jemi fokusuar për këtë gjë, jemi duke punuar nga afër në mënyrë që të fuqizojmë disa gra, të cilat të jenë më të afta, më të organizuara dhe ata të bëjnë burim për të tërhequr dhe gratë të tjera nga komuniteti për të bërë pjesë e këtyre lëvizjeve. Se që kuptim do kishtë të bëjmë lëvizje feministe, pa pasur ata që i vuajnë këto pasoja dhe pa i bërë pjesë lëvizjeve tona. Në fund fare nuk do kishim këtë legitimitet që pretendojmë. Dhe ndaj e shumë e rëndësishme që i bëjmë ata pjesë të aksioneve tona. Ndoshta, nuk e di në fund, pastaj mund të ndalem përsëri, po për momentin, besoj se është mjaftueshëm, nëse kam ndonjë pyetje edhe nga paneli, jam e gatshme t'i përgjigjem. Faleminderit. Faleminderit Romina për shtrimin e qartë, jo vetëm të problematikës, por edhe të perspektivës në lidhje me përfshirjen e grave të komunitetit rom në lëvizjen feministe dhe sigurimin e një hapësire gjithë përfshirëse dhe përfaqësuese. Besoj që më tutje do kemi mundësi që edhe të shtrojmë në formën e diskutimit, për momentin do t'i kaloj fjallën Erionit. Erion, faleminderit. Shumë faleminderit për ftesën, për bisedën dhe për të qenë pjesë e numrit të parë të shotës dhe gjitha për të qenë pjesë e grupit që është krijuar edhe që është mbledhur rreth shotës në këtë periudhë. Unë doja ta filloja në fakt nga ato fjalët e para që më bën përshtypje kur hapa websajtin e revistës, ku që në homepage flitej për një lëvizje dhe për një përpjekje kolektive për të bërë diçka, domethënë të përbashkët, sepse mendoj që janë dy, domethënë janë disa fjalë kyçe që duhet të kemi parasysh në çdo lëvizje që mundohemi që të krijojmë, domethënë që të jetë diçka e përbashkët dhe kolektive në një moment kur ideja e kolektivitetit duket sikur është zbehur. Do me thënë, në një moment kur, në qoftë se për para 30 vjetëve njerëzit ja besonin paknajsin, apo inatin, apo reagimin disa strukturave caktuare që përgjithsisht ishin partit, sot me nivelin e pabesueshmërisë që disa organizime kanë fituar me kalimin e kohës, dhe me faktin që jemi secili nga neve në disa rrjete sociale dhe kemi idenë këtë, kemi ndjesinë e lirisë ekspresive ku shkruajmë diçka dhe kemi idenë që ajo që shkruajmë nga dikush dëgjohet apo lexohet,
atëherën kemi tendencën që të gjitha reagimet tona të bëjmë individuale. Ndërkohë që është besoj se është e qartë që ajo që themi nuk ka në të vërtet ndikim tek ai realitet që neve na nxit që ta shkruajmë apo që ta themi. Dhe gjithashtu e kemi kuptuar që të gjitha shoqëritë kanë një dozë në vetvete, një dozë e pranojnë një dozë kundërshtie apo rebelimi. Të gjitha sistemet e tolerojnë. Por në momentin që kjo kundërshti bëhet kolektive, atëherë fillon edhe bëhet një problem për vetë sistemin që mundohemi të luftojmë apo të ndryshojmë. Kuptohet që jo detyrimisht lëvizjet kolektive janë pozitive, sepse ajo që gjithashtu kemi parë shumë shpesh në këto vitet e fundit është që ka pasur grupime njerëzit që janë mbledhur rreth frikës. Do me thënë janë organizime të strukturuara rreth frikës që shumë njerëz kanë se në thelb në shumë raste të paktën sepse po humbasin edhe ato pak avantazhe që mund të kenë arritur deri në atë pikë. Pra, ideja që bashkojmë sepse jemi të dobët. Dhe janë ato organizime që kemi parë në pushtet deri sot. Dhe janë plotësisht vertikale. Do me thënë është dikush që në një moment shfaqet, premton që mund të nxjerrë këtë grup nga vështirësia në cilën mendon se ndodhet, edhe atëherë bëhet ai lideri i një grupimi që shumë shpejt bëhet vetëm një tufë ose një klan, bëhet gati një organizat përqarëse dhe ndarëse më shumë se sa bashkuese. Në të kundërt ka grupe edhe që organizon rreth shpresës, pra ka një qasje më konstruktive, jo mbrojtëse, por që bazohen tek një ide për diçka më të mirë dhe që nuk ka nevojë për një lider apo për një udhëheqës. Pra në thelb është një model i ndryshëm pushtetit paktën nga ai që kemi parë, deri më sot. Dhe këtu lëvizjet feministe janë të paktën më duket mos janë një model për një organizim tjetër të pushtetit. Për arsye historike, në kuptimin që ndoshta kam pasur duke qenë gjithmonë në pozita më të pafavorshme, nuk kanë pasur mundësinë që të komandojnë apo që të ndërtojnë struktura të tilla piramidale dhe kanë promovuar një ide pushteti më të bazuar te rrjedhëzimi, për të thënë, domethënë ku pushteti është i ndarë brenda personave që janë në të njëjtat kushte, vështirësie, dobësie, po edhe potencialin në të njëjtën kohë. Dhe një ide rrjedhimi dhe pushteti horizontal ku individët japin pushtet njëri tjetrit, që më duket gjithashtu një element shumë i rëndësishëm. Do të thënë, në një strukturë ku ti nuk mund të presësh që modeli që pushteti të vinë nga lart, sepse e kemi parë që nuk funksionon, është modeli i qeverisë aktuale që kemi ku ministritë të ndara 50 me 50 gra dhe burra, por në të vërtetë nuk është ndarje pushtetit, por është vetëm caktim kompetencash, ku pastaj personat e caktuar nuk kanë as të drejtën që ti ushtrojnë këto kompetenca që ju janë dhënë. Lëvizjet feministe kanë nëpërmjet vetë fuqizimit që kanë qenë të detyruara të fitojnë edhe të japin, kanë ngritur një model, kanë strukturuar një tjetër model pushteti. Një tjetër arsye dhe avantaj që unë shikoj të lëvizjet feministe është edhe aftësia për ta shtyrë pak këndvështrimin drejt një drejt konteksteve që kanë qenë më pak të studiuara apo të njohura apo të eksploruara në përgjithësi. Do të thënë, aftësia për ta shtyrë këndvështrimin përtej vetëm pabarazisë gjinore, dhe përshkuar atje ku ndërshetohen edhe ndërthuren edhe pabarazit që mund shkaktohen, do thosha unë kryesisht nga për arsye të identitetit seksual, apo të racës, apo të
apo në thejtë të klasës. Do me thënë, ajo që, do me feminizmi interseksional që i bën bashkë të gjitha këto diskriminimet. Kjo ishte e gjë që mua më bëri më shumë përshtypje dhe në fakt, kur Gresa, për shembull, në fillim më propozoi që unë të shkruaj diçka për revistën, më sugjeroi edhe një temë që shkonte për te vetëm feminizmit. Dhe më sugjeroi që meqense tema ishte e numrit të parë ishte pandemia edhe izolimi, më propozoi që të shkruaj një artikull për vështirësitë e komunitetit e personave LGBT+ në atë që shifej si një izolim i dytë. Për shumë persona që kishin si identitetin e tyre seksual si arsye të një izolimi të përhershëm. Duke u nisur nga kjo dhe duke u nisur nga edhe nga përvoja ime personale. Në fakt, unë nuk zgjodha këtë temë, shkova një tjetër drejtim dhe i propozova që të flisnim në këtë rast për persona që jetojnë me HIV AIDS dhe për vështirësitë që kishin pasur. Vështirësi konkrete, do më thënë që kishin bënin gjatë izolimit, që kishin bënin me sigurimin e ilaçeve, por që kishin të bënin me vështirësin për të lëvizur dhe në përgjithësi me faktin që edhe atëherë kur ju lejohej në thonjë që të zhvendosesh nga një vend në tjetrin duhet të deklaronin në arsyen për. Pra duke vënë në rrezik edhe konfidencialitetin e një smundje që ka në vetvete dhe një stigmë shumë të madhe. Nuk zgjodha temën që më sugjeroi Gresa për arsye se nuk e kuptoja, domethënë cila ishte vështirësia që personat LGBT+ kishin në një situatë që mua më dukej e vështirë një lloj për të gjithë. Më thënë, një frikë dhe një pasigurie përgjithshme që më dukej sikur i takon të gjithë dhe jo vetëm disa personave. Në fakt, atë artikullin më pas e lexova, jo te revista, Shota, por e kishte shkruar Anthony Landrevata i te Citizens Channel, ku kishte folur me disa persona LGBT dhe kishte treguar vështirësitë që këta kishin pasur. Gjatë izolimit. Nga momenti që në kushte izolimi kishin humbur mbështetjen e gjithë rrjetit shoqëror që në shumë raste, për shumë persona LGBT+, është rrjeti i vetëm i mbështetjes në jetën dhe në realitetin e tyre. Në momenti që kjo mungonte, atëre shkaktoi një sër pasigurisht dhe problemesh të tjera. Shumë personat të tjerë kishin humbur punën, pra ishin detyruar të ktheheshin në shtëpitë e prindrit ku nuk apo në qytete të tjera të prindrit ku nuk ishin të lirë të jetonin jetën e tyre, nuk kishin mundësi të ndiqnin seancat e këshillimit psikologjik që zhvilloheshin online, por kishin frikë se duke i ndjekur në shtëpi, në qoftë edhe në dhomën e tyre apo me prindrit, mund të dëgjonte dikush, pra kishte shkaktuar izolimin një sër vështirësisht që un nuk mund të imagjinoja në atë moment, dhe prandaj e vendosa ta të shkruaja për diçka tjetër. Dhe mendoj që ishte edhe një mendoj që këtu është edhe merita e një nga meritat e lëvizjeve feministe në përgjithësi edhe e feminizmit interseksional në veçanti. Do me thënë, janë lëvizje që kanë kuptuar që të drejtat e grave nuk mund të shihen si të veçuara nga të drejtat e të gjitha grupeve të tjera të diskriminuara apo të marginalizuara. Dhe kjo është arsyeja pse sot kemi një revist ku flasim për të drejtë për pabarazitë gjinore, por mund të flasim edhe për komunitetin rom, mund të flasim edhe për personat LGBT+, mund të flasim për personat që jeton me HIV AIDS e kështu me radhë. Do me thënë, janë lëvizje që tregojnë se ekziston një mënyrë për të qenë
më të fort bashk, që të rekojnë se reagimi jo kërkon detyrimisht një gjuhë të përbashkët, dhe që nuk ka, në base nuk ka kuptim që të luftosh vetëm betejën tënde, sepse kjo nuk të çon detyrimisht atje kudo, por që pa barazit duhen luftuar të gjitha bashk në mënyrë kolektive, sepse vetëm kështu mund të luftohet sistemi që i ka gjeneruar të gjitha këto pabarazi. Do më thënë, duhet një hapësirë e sigurt, përfshirëse, dhe që ashtu si ka qenë feminizmi ndër vitet bëhet një laborator për të për t'i dhënë formë dhe për të organizuar kundërshtin dhe për të luftuar të gjitha pabarazit dhe diskriminimet që na prekin në mënyrë të ndryshme të gjithve. Kjo ishte pak a shumë ajo që doja unë të thosha. Faleminderit. Faleminderit edhe ty Erion, jo vetëm për pritshmëritë, edhe në fakt përgjegjësinë që shtohet prej fjalës tënde, ama edhe për thellimin në problematikën e grupeve të marginalizuara dhe nevojën e kolektiviteteve për të luftuar pabarazinë në të gjitha nivelet. Faleminderit. Fjalën do t'ja kaloj Mirishahes, një studiuese çështjeve gjinore nga Kosova, dhe do ta ftoja për një paralele të situatës dhe përkatësisht të kushteve shoqërore aty, jo vetëm në lidhje me pandeminë, por gjithashtu edhe me rëndësinë e hapësirave të tilla përbashkuese për tej kufive. Faleminderit shumë, Liri. Faleminderit për ftesën. Vjen mirë që jemi bashk. Për të filluar diskutimin, po ndërlidhna pak me ato që diskutuan Romina me Erionin, e përmendën të dy rëndësinë e grupeve, të formimit të grupeve edhe rrjedhimisht mandej hapësirave të përbashkëta. Si një mënyrë për qyqëtar dhe Romina, me shërbys si shtrati, prej ku mandej mundemi me ndërtu themi një revizje më të madhe dhe me i definu kërkesat tona, luftën tonë përbashkët dhe mënyrën se qysh kemi me i adresu ato sfida. Para se me kalu të diskutimi që ka pëndodhë në Kosovë, besoj shumë e rëndësishme që mrena kësa i vijet të diskutimit me përmend që kjo hapsin për cilën po flasim që duhet kryohet, me do e mos duhet jetë e përbashkët që shethe dhe të liri, sidomos e përbashkët e jona, Kosovë dhe Shqipëri, sepse për ndryshe nuk kishme pas kuptim. Pa tjetër kishme qenë shumë e mangët. Kisha fillu me një pik të diskutimit të shkurtër që vjen prej valjes së dytë feminizmit, prej feministeve radikale në atë kohë, kur vetë se është fillu me këtë formë në organizimit për cilën pak e shumë folje dhe Erioni, organizimit në grupe të vetë feministeve si një farë përgjigje ndaj formës tjetër alternative të organizimit shoqënor dhe qeverisjes. Në takimet të shumta të feministeve radikale në atë kohë, Gresa filloi shumë bukur me këtë rëndësinë në hapësirave të bashkëta me shoqe, edhe se qysh diskutimet, po mendoj ide të shumë të rrjedhin pikërisht për shtynë hapësinave. Ashtu qysh ka fillu edhe Shota, si një ide prej diskutimeve të bashkëta. Ndër shoqeve 60-70 rolit së dytë feminizmit, thot në të majtën klasike të vjetrën, na thonin që punëtorët nuk e dinë që janë të shtypun. Prandaj ne duhet rrisim vedien e tyre për ta kuptu dhe thot që ata janë të shtypun. Edhe në një natë në një takim me të tjera, thot u thash shoqeve, a do të më japni të gjitha një shembull nga jeta e tyre personale, se si ato përjetojnë shtypjen si gra, jo si punëtore, por si gra. Dhe thot më duhet me dëgju përgjigjet e juja në mënyrë që ta ngres vedien time, në mënyrë që ta kuptoj ku ndodhem unë si grua. Në këtë diskutim me sipër, kur gratë fillojnë të ndajnë historjet e tyre dhe se si ato si gra e përjetojnë shtypjen, feministja radikale tjetër, Kathy Sarchal, që ishte prezente, e dëgjon.
edhe tronditen me storjet që ndahen dhe mënyrën se si gratë, si gra e përjetojnë shtypjet në format të ndryshme. Edhe prej atëherë e fillun me e mendu një farë lloj institucionit, social themi, edhe një organizim të ri, cilën e quajtën consciousness raising ose ngritja e vedijes ndër grupe, sepse e kuptuan rëndësinë e ngritjes vedijes për gjana të cilat janë shumë individuale, ndoshta janë shumë personale, po që patjetër se i krijojnë komplet strukturat sociale mandejnë brenda të cilave ne jetojmë. Ato grupe në vitet e 60-70 fillun të më intenzivisht, pa marë parasysh në të tila formate diskutoheshin edhe temat të ndryshme, smundjet të ndryshme, diskutohi për kancerin e gjirit, për HIV-AIDS, për çka do teme tjetër për cilën për ndryshe ishtë fështirë me pas qasje në informata dhe me qenë vedishëm, edhe pse ishin tema shumë jetike. Po e njëjta ndodhi me feminizmin, sepse pikrisht ishte ide feministe kjo. E grupeve të përbashkëta ku diskutohen këto tema jetike, ku njerëz informohen së pari për se çka po ndodh në botë, edhe ku ata gjejnë veten si individ, historitë e tyre personale, ku e gjejnë veten në tonë këtë zhvillim. Prej aty në grupeve diskutohen çështjet e kohës, se si gratë shtypen, se çfarë janë përvojat e tyre, se si ato mund të organizohen, edhe në një farë mënyrë grupe të ndryshme radikale të feministeve, në atë kohë New York Women, New York Radical Women, Red Stockings, krejt këto e panë këtë lloj të organizimit, këtë mënyrë të organizimit si një mënyrë për me reformu historinë, qysh ato e quajtën atë kohë, ishte pra versioni tyne i rezistencës, me fillu prej poshtë, me fillu prej personales, edhe me tentu për ndryshime më të mëdha. Edhe kjo ishte ndryshimi ose organizimi paralel mëse i nevojshëm, ngritja vedijes, krijimi i grupeve të tilla, edhe rrëdhimisht krijimi i hapësirave të sigurta ku mundem me u diskutu këto çështje, ku mundem me u informu gratë për veten e tyre si gra brenda sistemit, edhe ku mundem në mënyrë me përgatit rezistencën e tyre. Prej aty pastaj kanë dalë edhe shumë kërkesa, edhe është ridefinu edhe pozita e grave dhe se si gratë e kanë pa veten. Format e tilla mandejt organizimit ose nevoja për të ngritjen e vetes për çështjet ndryshme ka vazhduar edhe më vonë. Mirë, po format kanë ndryshuar me kohën ashtu si çdo sen tjetër. Janë kriju më shumë hapësina ku njerëz mund të më informu, më shumë hapësina ku njerëz munden me u vetisu për çështjet ndryshme të kohës, mediume të ndryshme, sidoqoftë me lehtësimin e mundësive për me qenë më të informuar edhe për me pas vedije mundësit më të mëdha, për me pas vedije më të lartë. Vjen edhe rreziku tjetër që mundemi me qenë të keq informuar, edhe që mundemi me kriju një vedije të gabune për ato që po ndodhin. Kështu që me krijimin e mediave të ndryshme dhe mundësive të ndryshme, qoftë në akademi, qoftë në rrugë, qoftë në institucione, kudo qoftë, me mundësitë e reja do të thotë të krijimit të një grupeve dhe formave se qysh informohemi për jetën, për botën dhe për vetë vetën tonë, vjen rreziku të keq informohemi. Prandaj pikërisht në këto kohë e shoh si shumë të nevojshme që qëllimshëm me vedije të krijojnë grupe të tjera për brenda, cilat të ofrojnë një alternativë, cilat sigurohemi që nuk kemi me u keq informu, cilat të ofrojnë një hapësinë feministe, ashtu qysh edhe po e flasim sot pse është e nevojshme një hapësinë e tillë feministe. Për pas që njerëz që dojnë me tregu, njerëz që kanë çka me tregu e gjejnë veten edhe gjejnë hapsinën, njëjtën kohë krijohet një hapsinë ku të tjerët munden me u vedisu, me mësu dhe me u informu prej një perspektive tjetër, prej larg prej asaj që shohim çdo ditë. Kështu që pse duhet të ekzistojë një hapsinë e tillë feministe, është shumë e rëndësishme jo vetëm në mbledhjen e këtyre personave në një vend, po po ashtu krijimin e hapsinë të sigurt ku të tjerë munden me u qasë edhe me e pa zhvillimet e kohës prej një perspektive më ndryshe, prej perspektivës feministe. Mandej kur dalim të pjesa e përbashkimit Kosovë-Shqipni, mendoj që në mënyrë naturale kjo hapsin është dashtë jetë kështu e përbashkët, sëpse me disa ndryshime kuptohet si në gjdo kontekst,
konteksti jonë është pak a shumë me njëjti, edhe çdo gjë që mundemi me diskutu, përpjekjet tona feministe, sfida tona, alternativën tonë, se si dojmë e pa botë ndryshe për një perspektive feministe, është e përbashkët. Kështu që kjo mendoj që ka arë shumë naturale, jo e sforsune, ose jo e diçka e planifikune, aqë sa ka qenë një bisede përbashkët mes njerëzve që ndojnë të njëjtat sfida, që ndojnë të njëjtat andra për një botë më ndryshe, edhe është kriju kjo hapsin që prapo them e ka një prapavi shumët, ashtu si kur çdo përpjekje feministe jona që e ka një prapavi shumët largët edhe shumët pasun, si në këtë rast me feministet radikale, cilat vetëse kam fillu përbashkimin e grave në format që atonat ku e kam pa më të mirat mundshme, e njëta të thotë po ndodhe dhe me neve sot, në kohë më moderne, me forma më moderne, në forma alternative, sidomos tash me në kohën e pandemisë kur ndryshe do të ishte edhe pamundur ndoshta, kështu që krijimi një hapësire të tillë feministe, ku mundemi me shpreh mendimet, ne që ndoshta në mendimet të tjera nuk kemi hapësirë edhe atë shumë, ne që ndoshta edhe nuk duam edhe nuk dëgjohemi atë shumë nga masat e njerëzve, mendoj që është shumë e rëndësishme së pari me tregu që ekzistojnë njerëz me mendimet të tilla, edhe që është një farë shpresë ku të tjetë mundet me gjenë vetën dhe me fillu me kriju këtë, me reformu historinë tonë të përbashkët në Kosova dhe Shqipria dhe me kriju verzionin tonë të rezistencës, qofë për mes një reviste, për mes artikujve, qofë për mes takimeve të përbashkëta të tila, qofë për mes protestave të përbashkëta, gjitha këto me shërbju se hapësirë feministe për neve, po mendoj edhe për edhe një formë alternative për një organizim ndryshe për të ardhmen tonë përbashkët feministe. Faleminderit. Faleminderit Mirishahe. Realitetet tona në Ballkan janë të jetë ngjashme për sa i përket çështjes së shtypjes, dhunës dhe mënyrës se si patriarkalizmi është i rënjosur gjithkund. Megjithatë, ajo se çka përbën ndryshim në rastin e Shqipërisë dhe Kosovës është se ne flasim të njëjtën gjuhë. Mirë po, kur vjen puna te të shprehurit të vetvetes, të nevojave dhe të problemeve tona nga një perspektivë feministe, ne na mungojnë instrumentat gjuhësor. Dhe një hapësirë e sigurt feministe nënkupton që gjithashtu të kemi mundësinë që së bashku me njëra tjetrën në solidaritet të gjejmë mënyra se si të shprehemi, se si të emërtojmë problemet, se si fundja fundit të emërtojmë edhe identitetet tona përkatëse në hapësirën publike, sepse vazhdimisht fjalët që kemi në dispozicion janë të huazuara nga gjuhë të tjera, ose shpesh herë krijojnë të huajsime ose largime ndaj asaj se çka jemi apo asaj se çka duam që të themi apo mesazheve që duam që të përçojmë. Ndaj shtrimi i urave të komunikimit mes veçanërisht dy shoqërive tona nëpërmjet feminizmit është tema se e shëndosh sepse na sjell më afër më afër probabilitetit të gjetjes së zgjidhjeve të mundshme, teksa së pari shtrojmë gjuhën që përdorim për të arritur aty. Nga ana tjetër, e ndjej të rëndësishme të theksoj se si përkujdesja dhe motorizimi janë akti më radikal dhe hapi më premtues në rrugtimin e gjatë dhe të vështirë, por jo të pamundur, të nxitjes së vazhdim të vedijes shoqërore dhe rrjedhimisht arritjes së bërjes realitet të ndryshimeve shoqërore rrënjësore. Ku përmbysim strukturat aktuale dhe i zëvendësojmë ato me struktura gjithpërfshirëse, ku mbizotëron barazia dhe drejtësia sociale. Po për të mbërritur aty, për të mbërritur në këtë pikë të rrugtimit, do duhet t'ja nisim dikur nga një pikë përbashkët. Dhe mendoj se kjo pikë përbashkët është së pari të komunikuarit me njëra tjetrën dhe njëri tjetrin,
dhe duke ndarë realitetet e ndryshme të gjithë secilës dhe të gjithë secilit prej nesh. Sepse, sikurse e përmenda edhe në fillim të videos, realiteti është ndryshëm për një vajz apo grua rome, është gjithashtu ndryshëm për një vajz apo djal apo grua burr LGBT, apo nëse për te këtyre identiteteve, ata edhe ato janë të përfshira në situata shoqërore dhe ekonomike, të cilat ua vështirësojnë jetën dhe shpeshherë madje rëndom ua pamundsojnë edhe ngritjen krye dhe rebelimin. E para ishte fjala, kanë thënë. Kështu që nisja nga fjala, dhe me fjalët feministe, mendoj se do të na hap dy erë që deri më sot nuk kanë qenë aty për ne. Dhe ne nuk mund të presim që dy erë të na hapen, kështu që do t'i hapim vetë ato, me raste do t'i shkallmojmë deri sa të mbrim aty ku meritojmë që t'jemi. Unë ju falenderoj shumë të gjithëve që ishit pjesë e panelit të parë të prezantimit të revistës sonë, të Shotës. Dhe në fund, do doja gjithashtu që të përmendja, me që folëm për hapësirat e sigurta, folëm për rëndësinë e feminizmit dhe të lëvizjeve feministe në histori dhe sot, do doja të përmendja se feminizmi nuk është diçka nga e cila duhet pasur frikë. Rëndom në shoqërit tona, po edhe përgjatë historisë, feminizmi, sikur se feministet, janë demonizuar dhe janë paraqitur si persona, lëvizje apo ideologji që do të shkatrojnë shoqërit dhe ku dion se çfarë, gjëme do të sjellin. Por feminizmi nuk është për të shkatruar, feminizmi nuk është për të filluar një luftë, feminizmi është për ta mbyllur një të tillë. Kaq, dhe prej meje, ju falenderoj të gjithëve me radhë. Romina, shumë faleminderit që ishte këtu. Mirishahe, Erion, faleminderit për fjalën tuaj, për reflektimet që sollët dhe uroj që të shihemi në diskutime të tjera, sepse bisedat dhe përpjekja është e gjatë dhe pambarimt, kështu që do kemi mjaft raste tjera për të takuar. Dhe faleminderit gjithashtu të gjithë personave që janë duke na ndjekur në këto çaste në Facebook. Ju përshëndes. Liri, fjala për ty. Më falni se kisha një problem me mikrofonin. Faleminderit Gresa dhe të gjithë folseve dhe dhe folësit në këtë rast që kontribuan në këtë tryezë të parë. Dua të përmend që Shota është një hapësirë e hapur për të gjithë ata dhe ato që duan të kontribuojnë me mendime, shkrime dhe shtrime pikpamjesh në vazhdimësi. Kështu që të gjithë dhe kushdo që ka dëshirë të kontribuojnë në mënyrën e tij ose të saj, mund na shkruaj nëpërmjet emailit info@shota.al, si dhe mund të na ndjek nëpërmjet faqeve në Facebook edhe rrjetet e tjera sociale. Dhe mund të klikoj për të parë tashmë vëllimin e parë të Shotës në website-in shota.al. Kështu që ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen, siç e pam që ishte një takim informal për shkak edhe të kushteve të pazakonta në të cilat ndodhemi, megjithatë do shihemi shumë shpejt në takime të radhës për shkak se përpara kemi edhe 8 marsin dhe Shota do të jetë së shpejti edhe një hapësirë e dedikuar posaçërisht organizimeve të 8 marsit në shtrimin e një perspektive jo vetëm teorike, por edhe praktikave kolektive feministe. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen dhe shihemi së shpejti në organizime të tjera në solidaritet. Faleminderit. Now speak to one of them.